Në poliklinikën numër 3 vijnë më shumë se 20 raste në ditë të personave që kanë probleme me shëndetin mendor. Sipas mjekëve psikiatrë, ky numër është gjithnjë në rritje, megjithatë vjet re një lloj sensibilizimi për sa i përket personave që vuajnë nga depresioni dhe ankthi, cilësuar këto dy sëmundje si fillesat e sëmundjeve më të rënda mendore. Moshe e prekur nga simptomat e depresionit janë nga 20 deri në 55 vjeç, ku listën e kryeson gjinia femërore. Sipas mjekës psikiatre Ariana Reli, shkaktarët e depresionit dhe ankthit janë disa. Në përgjithësi, ankthit dhe depresionit tentojnë të ulin forcat mbrojtëse të organizmit. Shkaqet e depresionit janë nga ato biologjike, pra ka një çrregullim të veprimit të neurotransmetuesve apo atyre postierve që kalojnë nga njëra qelizë tjetra, janë shkaqet genetike, kur ka një precedent në familje, janë dhe faktorët psikosocial. Vetëm gjatë vitit të kaluar u shtuan 1000 raste të reja të prekur nga sëmundjet mendore, por ka shumë persona që nuk kërkojnë ndihmë mjekësore pavarësisht shfaqjes së simptomave. Vështirësitë ekonomike, papunësia e lartë edhe rikthimi i emigrantëve ka shtuar numrin e këtyre personave të cilët gjenden në këtë kaos të përshtatjes me kurset e reja. Sipas raportit të fundit të IShP-s, një në katër persona vuan nga depresioni, dhe i mjekët këshillojnë të bëhet kujdes, kur shfaqen simptoma të ankthit, humbjes së humorit, paqëndrimisë dhe lodhjes. Të gjitha këto janë derivatet që çojnë në situatë depresioni.